Hallall çika. Shumë i mërzit për ty. Edhe për vllon. Oh, që shumë ka marrë malli, bre. Qa lulja për lulja Qa lulja për lulja Lulën që e këpusin Lulën që. Po ku je moj baresa mo? Bob? Po hala si pas ka harru Këto kënga. Jo, Bob, kur s'i harroj. O, Bob, që shumë ka marrë malli. O, të shumë zopë. O, Bob. Duje babën, duje, o. Duje babën, duje, o. Se ai të ka rritur, o. S'më ka shtirë zani shumë, Bob, jo. Të lum goja. Bob, asnjëherë nuk më ka ardhë marre prej nga jo më ardhë. Baresh që më kanë, krejt e din që më kanë baresh. Jo më gazetare, po baresh që më kanë. Emnin e emisionit ja kom lanë Baresh. E të lum. Po, e kjo Baresh ka me shku me vizitu krejt vendet e botës, shqiptarët e suksesshëm që jetojnë atje. Ke me prezantu kulturën tonë, traditën, suksesin e tyne, ka me shetit Baresha krejt botën, Bob. E Baresha e Bob. E Bob, mu po më vjen shumë mirë që tash edhe ky veni jonë, këto bjeshkë tona, ja ka nisë mu zhvillu turizmi këtu. Jetoni kish pa nisë me ndërtu hotelin, Via Ferrata, kolonia artistëve, fshati turistik Beleja, Strellci. Ku ka ma mirë, Bob? Me tregu botë sa të mirë jem, Bob. Mburrem me ty, Baresha. Faleminderit, Bob, shumë. Aq shumë ka marrë malli, e di që ke pas shumë, shumë vështirë, Bob. Pa nanën, veç me vllau. Unë jo mik, qysh jo mik, Bob. Po ma hallall, Bob, të kërkoj shumë falje. Jo mundu me jep ma të mirën prej vecë, veç më mburti me mu, Bob. Hallall. Faleminderit, Bob. Hallall çika. Shumë i mërzit për ty. Edhe për vllau.